me veç kallabllake du. Me bon, një ditë me mlon mas ditë thon je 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 kallabllak. Ohnja i krye. Por ti shturbulue. Na nuk jemi kopsh zoologjik. Shumë mirë keni bu vendin. Nuk e prita që shto. Ja, o thru një eksperiencë ku ka lënë ko natyrë, po dhe mësën diçka. Burit ban zoj, burit ban dorë. 20 ditë se të nëjë të delë në nërë, kanë kime marë në usë. Rune ti si dy gëmbëtar, durin varë që për atë mëri.